Protesta e banorëve të 11 fshatrave në Mjedit në lidhje me problemin e rrugës që ka izoluar zonën e tyre ka vëmendjen e prefektit të Lezhës, Eduard Ndreca. Ky i fundit ka zhvilluar një takim me një përfaqësi të banorëve të këtyre fshatrave, ku të pranishëm kanë qenë edhe përfaqësues të firmës turke që po ndërton hidrocentralin mbi lumin Fan. Prefekti Ndreca bëri të ditur se i është kërkuar firmës që rruga e re të ndërtohet me të gjitha parametrat, siç është parashikuar në projektin fillestar. Në të kundërt, do të përballet me penalitete. Sot ishin edhe profesorët e firmës turke, edhe banorët. Besoj se dakordsuam gjithçka në kërkesat që kishin banorët në lidhje me punën që u bë për rrugën e re. Unë u garantova banorëve që do përdor gjithë forcën ligjore, institucionale në shërbim të zgjidhjes problemit të këtyre banorëve. Kështu që unë kërkova firmës turke të jetë totalisht e disponueshme për banorët, në mënyrë që mos kemi, mos presim më ankesa. Në rast të kundërt, unë do të jem përkrah banorëve deri kur gjithçka zgjidhet ashtu siç është në projektin e miratuar edhe nga bashkia e Mjedisit. Jan 5000 banorë të cilët prej 3 javësh po lëvizin përmes një rruge të shkatruar dhe të rrezikshme, pasi segmenti ekzistues që i lidhte ata me rrëshenin është bllokuar nga heci që është ndërtuar në këtë zonë, pa ju mundësuar më parë atyre një rrugë tjetër me standarde.